Me aty kam bërë me dhjeta njerëz sepse aty është gjaja ngerçi I shqiptarëve. Unë kam marrë thonë nga një qytet tjetër. Edhe më kam bërë sy për syri ngatroj dokumentat, dozien. Disa herë në polici, disa herë ande, kjo është gjë kangrena. Nëse mua pyet njëri për shembull, aty duhet të është korrupsioni gjallë për shembull. Nuk ka aty njerëz të çiltër, në një çizil çiltër, ata e tërbojnë. Aty një lame. Unë kon time, kur kam qenë qytetari, kam takuar disa antarë brez politike për probleme vetjake, për padrejtësira. Sot s'takon dot një maskara, një palaco. Ndërse çonë sekserin e këto, do ka një meleon atje. Falë një sekretare të një deputete që gjeta gabimet më që bënë Aluizum, ta Gjulametës, një sekretare se o bëtë sopë, më gjeti gabimin vajtë atje, pa pik turpi vjetin dosjen. Pa që më të vjet dosjen në të nga tronë, si kur të meni këmishë. E majnë këmishë në merë dosjen tjetëri. Prejës të shi, që gjurë zotit që këj parlament njofë kanërësa deputete me që vinë nga stresat e mira, shumë, Belinda Balluku. Kam patur shok tjatën e saj, në sport, 50 vjetë shok. Ministra e drejtësisë, me vjerën, kam pru 10 me vjerën e saj. E shumë të tjera. Kam shprejë të shi, që jo më binder. Së unë jam i vetëmi shqiptarë që kam marrë pjesë në disa kampionate botërore dhe evropiane. Ka jo më të rago. U vrazë e majdari, dikush më divale, unë dhe Hoqa grushta në Roma atje për flamurin shqiptar, se ta në baraj Shqipëria, janë tërë dokumentuara. Po ku? Ti vesh arta ati, lame se do i thes me lek. Ti vesh një tjetër atje një balshofë, se që ka atje kaluizmi, i thasë re, a jetë i fosë sporti më bla. I kanë dënë kombit, i kërta që ka punë të ndetë, s'ka t'i fosë sporti, du ka t'i fosë. Dhe më dhe dërmish parat. Them që këtë radhë me që njofë një grupë parlamentarës, grupë parlamentarës, Shqipëria do e ci përpara. Isha unë bila legalizimin, ka i dua unë. Pa pra legalizimin, unë pretendoj në këtë moshë që të shonjë një medalje kampion botë ose Evropën në Shqipëri. Se jam atletin ndërkontar, ka i më këtë rako. E kam unë sportin 157, që kalama, edhe vazhdoj sport e koma. Edhe këta palaco që janë përzyra, isha la heqe dira ma të shi, se i dushin sa për vota. Se së mbajnë ata zegarat, ata njëllosin, ata. Vete Lirë Meta dekoron një njeri që s'ka qenë asnjëherë sportist, asnjëherë. Unë mora për mëshirë, më tha njëherë Ben Nërgoni, merë njeri asë këte. Dhe vete Lirë Meta jep dekoratë atje. Në kohë që unë, kam 60 vjetë sport. S'me pas që pare, pas do punë këtë. Mërë bëjsh, pandaj them unë që këtë radhë, inshallah, ju vjen fundi këture rokmave që marim popit më qafë.